Në prag të vendimeve për shpallin e pavarësisë së Kosovës, prezidenti Fatmir Sejdiu është duke udhëhequr një dialog me qytetarët. Ekzistojnë shqetësime se posa Kosova të deklarojë shtetësinë e saj, ajo mund të bëhet sërish hapësirdhune. Për këto arsye, prezidenti Sejdiu të enten vizitoi komunën e Lipjanit, ku kërkoi që entuziazmi me deklarimin e pavarësisë të jetë i kontrolluar në mënyrë që të ruhet stabiliteti. Plashakçitë e Kosovës, kundërshtarët e pavarësisë së qytetarëve të saj. Mund grisë intencione, mund qërë fjallë, mund qërë në verë. Besoj se si e një prej e ty asë njerë, s'ke një qërë dhe zotë jeni astash. Do të ecim në komunikime normale me gjithë. Liderët Kosovar pretendojnë se tashmë SBA dhe Bashkimi Europian janë pajtuar për datën kur do të shpallet pavarësia e Kosovës, ndonë se supozoi se bloku i 27 vendeve preferon pritjen e kalimit të zgjedhjeve parlamentare në Spanjë në 9 mars. Prezidenti Sejdiu deklaroi ndërkohë se brenda 2-3 ditëve do të përfundojnë konsulimet për mënyrën e instalimit të misionit të BE-s dhe njoftoi se Kosova veç ka bërë përgatitjet për aspektin e legjislacionit. Ai tha se data e shpalljes është shumë e afërt dhe madje shtoi se kërkesë për njohje do t'i dërgohet edhe vetë Serbisë. Natyrisht se do të jetë një kërkesë e gjithëve, vetë akti i deklarimit do të jetë akt edhe i kërkesës për njohje ndërkombëtare nga gjithë tjerë, pra, që do të jetë një përcjellje e qëndrimit tonë, e ofertës son, radhë parë me vendet e rajonet, vendet e fqinësi son, që të kemë raportet mira dhe Kosova do të rezatoj me këtë qasje.